Në kulmt udhëtisë së kësaj jetë, u gjena mes një pylli zhytë nërsi. Selane kisha rukëtine drejtë. Ah, të thush si ishte, sa kam vështirësi, ky pylli e egër, thuk, pa funet sak, sa kur kujtohem, frikën ma përtri. I hidhët ish, sa vdekja ma vetë shpak. Por, të mirës që kam gjetë me i ba lavdim, me rendë rëfej të gjithë që kam nesh për qarkë. Nuk di të them si meta në ti kur thim, ka që fort më bërthym kish gjumi e derë nat pik sa rrugën e vërtet e lash në harim. Manej sa mora prej aty me ik, drejt kodrës, ku maron të ajo lugin që zemrën varë ma kish ba e mush me frik, i ngrita syte i pasha të pjerin prej dritës së planetit krejt stolis që në shtek të duhun njerëzi si prin. E veç atëherë, pak frika më ka braktis, që thellë në lukt zemrës në kish zjat gjithë natës që kalova lemeris. Si ai që lodhjes te për të frym dihat, me të dalë prej detit vrapin papushu, këthen kryt me pa, rrezikun si tumat, ashtu edhe shpirtin që s'kish në lu, mas kthehej, si me sy tumatat shtek që kush për zjalli, kur se ka kalu. Dhe si pak saj që lodha trupi në brek, rimora udhën për zalishtet shkret, tum shama poshtë me atë kam që trollin prek. Por, sa gadit kam qenë me unë gjitë për pjetë, një lonë ze shkathë fort dhe shpejt hata, që me gëzoft të larmë mbulu që kretë, e që prej me e heqë dy sytë si ka, a shumë u gjetë penges kjo bish mizore, sa kokën ktheja tjetër shteg me pa. Që heret, agu doli në bregore, dhe dili bashpongrihej në atë ysi, që ish me të nësajo dashni hyjnore, në vizje spari vu këto bukuri. Pranoj më dhanë zemër, sa me gjetë rimnin të përbali ma të bish gëzof larmi, i hersh mjak dhe forte am lastin. Por sa fillu kish frikat më largohej, një siluan kam pa që më shtju harmin, e kishte gjasën se nga unë drejtohi, me kry për pje gjamon të uje tharë, ajsa dhe ajri duke se drivohi. Manej, ju lkoj, që prej lakmish gjithfar, në gjason të fort nga rkun, thatsin e saj, e që shumë njërës shtu në mjerim të papar, në pik të zorit më qitje në vaj, me të merin kalë të nishtë për gjakum, sa huma shpresën për mund gjitë në maj. Si ai që pasunis gëzohet shumë, por kur vjen vakti, gjithë me humat sak, si metet tjetër, veç në trishtil shumë. Të tilë më ka ba muni kjo bish lynë gjak, që tu afru nga dal, më kalë të frik, më shtynë të mas, ku dilë nuk isha spak. Ndërsa rëshkisja poshte që eshtu ik, mu basë shihja para një aqtë zbet, sa heshtjes gjatë, a thue se ishte fikë. Me i herë, sa e pash në atë zalishtet shkret, kim shirë për mu, kam thirë tu e përbe, në qofështi shpirt apo njeri i vërtet. Mu gjeqë, nuk jam njeri, njeri kam le, e prindve të mi lombardu thonë, montavën patën që të dyat dhe, në njulin kam paslin dhe se vonë në Romë, në kohët Augustit kam jetu, ku në zotat rem i zhvu besimi jonë. Poet kam qenë, dhe ati kam kënu, të ankizit birë, arth troje gjatë lundrimi, si lion i malçtor që kreç shkrumbu. Po ti, përse po këthen këtë vend trishtimi? Përse si ngjitesht në altit rukëtim, që ashtë arsy për çfarë dolloj gëzimi? A thu jeti Virgjili, a i Burim, që fjalet të vërshojnë si lumë pranverë? I thashë, e kryt ka mul me përnderim. O ti, imbar poetve, dritë dhe merë, shpërblema gjithat dashunit pa matë, që të studioj kretë veprën tanët vlerë. Je mjeshtri, shembul në timen jetë për gjatë, ti je i vetmi cilit e kam zanë të bukrin stil, që msoli aq lëvdatë. Shih bishën, që nuk mlend dalmatan, më shpëto prej saj, o dietar me za, se gjakun më ngriu dhe drill më kam ishin të tanë. Për shtatë të shkon një tjetër rrugë me ba, mu gjeqë
simpat u qaj krejt për lot. Nëse në këtë vend, nuk do në me najti ma. Sepse kjo bish që të shtu me thirë frik plot, nuk len të kaloja të shte kur një të ngrat, e shqyn dhe ti shpëtoj kush ashte kot. Mrapshtia saj nuk ka se si me umat, as e pshi lakmitar nuk i kolmohet, ma unë shumë ashtë kur han se sa bark that. Të shumë të janë gjalesat në shka qiftohet, e ma të shumë të do t'jenë, por se për mënerë do e mbys langoj, kur kohët të plotësohet. As tokë, as kamje, atës do e thyje njëherë, do jetë plot dije, dashuni, virtyt, e fosh një mështjel do e kenë në pëlhur pavlerë. Shpëtu do të ketë italen në vujtje zhytë, për cilën vdiq Kamila Virgjënesh e Uriali Turni e Nizi në gjak për mytë. Do të përzajat bish nga çdo qytesë, dersa në fund ferri të dërgoj, bashku lakmia e parë ka pas filles. Pranoj për të mirën tane të këshiloj, të më njekësh, e do jemi jo t'i prisë, në vendin e përjetëshëm do të qoj. Do ndjesh shumë virje do shpruvujt nisë, do shohë shpirt në atë lashtet munum që vdekjet dytë thrasin të ratisë. E keme pa ata që në zjartë për vlumë të knaqën janë, se shpresën shkojnë e kanë kur kohat vi me të tjerët e bekum. Mes tyne, ndaqët për pjetën ti me zanë, një shpirt ma i denj se unë tash të drejton, si t'jem largu me te kam e t'lanë. Se për andori që atë jem bretnon, me liqë të të cilit që e shumë kundër shti, aty të për cilë shmeje zdëshiron. Kudo sundon, por këtu ka qeveri, këtu ka qytet dhe front në lësu, oj lumi aj që zidhet pran t'i ri. Dhe unë, poet, të jam i përgjëru e pashat zot ku spate ti besim, kësajt keqe e mam një mome ju largu. Më dërgo ku the se don me mba drejtim, që të mund të shohun portën e shën pjetrit e ata që zhytun janë në kaq mundim. E si lëvizi, mrapa i shkova mjeshtrit.